Një sasi vaksinash Pfizer do të mbërrin sonte në vendin tonë. Qeveria nuk jep shifra eksakte, por kryeministri tha se dozat janë më pak se 10.700 që ishin premtuar, ndërsa po negociohet me kompaninë farmaceutike AstraZeneca. Kreu i qeverisë deklaroi se të parët që do të vaksinohen janë mjekët dhe të moshuarit. Teksa kërkonte nga qytetarët respektimin e masave shtrënguese kundër përhapjes së koronavirusit, kryetaria e Komitetit Teknik të Ekspertëve Mira Rakacolli rrëzon ngushtë sot nga gazetarët për foton ku ajo u shfaq në mbledhjen e Partisë Socialiste duke shkelur masat anti-Covid. Ajo u justifikua duke thënë se në foto ishin 14 vet dhe ishte shkrepur në fund të takimit. Edi Rama ka njoftuar sot se do të kandidojë në dyqarqe në Vlorë dhe në Durrës pavarësisht se Komisioni i Venecias ka kërkuar nga kryetaret e partive të mos e shfrytëzojnë këtë të drejtë. Në përgjigje të apelit të ambasadores Jurikim për listat e pastra, kryesocialisti tha se partit nuk janë seli torturash për të zbuluar të fshetat e kandidatëve. Partia Demokratike ka prezantuar programin e saj për sektorin e shëndetësisë me sloganin Të shërojmë Shqipërinë. Lurzim Basha premtoi rritjen e pagave në 700 euro për infermier dhe 1200 euro për mjekët. Kjo për të ndaluar largimin masiv të bluzave të bardha, ristrukturimi i marrjes së shërbimit shëndetësor nga pacientit të mjeku dhe autonomia institucioneve shëndetësore për demokratët do të jetë pika e kthesës. Atentat në Fier me silenciator shkëlzen kastratit. Babai i katër fëmijëve është qelluar nga një Range Rover me zënë e sotme teksa ishte duke lëvizur me automjet. 42-vjeçari ishte pa precedent penal, ndërsa pista ku po fokusohen hetimet është ajo e hakmarrjes. 30 minuta pas ngjarjes gjendet e djegur në fshatin Daullas, mjeti i përdorur nga autorët.